Shëtitoria Taulantja, zemra e Durrësit, është pa dyshim emblem e qytetit bregdetar. Investimet ka qenë spontane dhe pa një plan të mirë thjellë urbanistik, duke bërë që zona shumë të veçanta të mbetën në hije për shkak të problematikave që mbartin. Të shumta janë problemet që vërehen, nga hapësirat e zëna pa kriter deri tek lejet e ndërtimit që mbajnë firmën e bashkisë së Durrësit, nga ndërtimet pa leje tek kioskëzimi, nga ndotja e madhe e vijës bregdetare dhe zaptimi që ju bë bregu të detit e plazhit të dikurshëm, infrastruktura e shkatëruar, ndotja akustike e të tjera. Punimet e fundit për rikonstruksionin e shëtitores u bën gjatë vitit 2010 me një fond prej 50 milion lekësh. Sot shëtitoria Taulantja na ofron këto pamje, pamje të cilat na lën shumë për të dëshiruar. Mermer të shkullur, pllaka të dëmtuara, sistemi i ndriçimit krejtësisht inekzistent. Ajo është fytyra e shëmtuar e qytetit. Sot është pak e frekuentuar pasi jemi në dimër, por jemi fare pak larg stinës së verës, kur kjo shëtitore vizitohet masivisht. Nëse nuk ndërhyjet në kohë nga bashkia e qytetit, syri turistit do të shohë këtë rënim, çka do të ishte dhe antireklama më e shëmtuar për atë që dikur ishte pjesa më e bukur e qytetit.